Vetëm një ditë pas regjistrimit të asaj ngjarje të ndodhur në zonën e Astirit rreth orës 17:45, ku mbeti i plagosur 45 vjeçari Spartak Beqare, policia vjen të jetë në kërkim të autorit tashmë të identifikuar nëpërmjet kamerave të sigurisë në zonën, 20 vjeçarit Aleksandër Mehmeta. Një emër ky i njohur jo vetëm për policinë e Tiranës, por edhe për policinë e Durrësit, paktën pasi të paktën deri në këtë moment informacionet që na vijnë thonë se 20 vjeçari është shpallur në kërkim pikërisht nga policia e këtij qyteti për pasi gjykata ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg për një ngjarje në cilën është përfshirë 20 vjeçari. Por krahas shpalljes në kërkim të 20 vjeçarit, autorit të dyshuar të plagosjes së Spartak Beqare që ka marrë një plumb në pjesën e gjymtyrëve të tij, më konkretisht në këmbë dhe për fat të mirë ndodhet jashtë rrezikut për jetën dhe pas ndihmës së parë mjekësore që është dhënë nga spitali traumës tashmë është në banesën e tij. Policia ka shpallur në kërkim edhe dy persona të tjerë, dy bashkëmoshatar të 20 vjeçarit, të cilët ndanin banesën pikërisht në pallatin që ato banonin në zonën e Astirit, aty ku regjistrua edhe gjithë ngjarja. Kështu në kërkim janë shpallur 22 vjeçari me inicialet ED, si dhe një 19 vjeçare me inicialet EC. Shpallja në kërkim e tyre duhet sqaruar se nuk ka të bëjë se kanë lidhje me ngjarjen, por ajo çfarë dyshon policia është moskallëzimi të krimit apo të vendit në cilin fshihet autori. Për këtë arsye, uniforma të blu të kryeqytetit kanë shpallur edhe dy të rinj në kërkim pikërisht për akuzën e moskallëzimit të krimit. Është me interes për cilën vëmendje se kishte disa detaje të rëndësishme si ndodhi ngjarja e djeshme. Pra çfarë është kërkuar personin problematik dhe fitet në fakt për ngjarje të cila nuk duhet ndodhin në komunitete që kanë bërë me edukimin e brezave, çështja e konsumimit lëndëve narkotike. Duhet thënë Aida që dy të përfshirët në konflikt, si autori, por ashtu edhe i plagosur i 45 vjeçari janë fqinë me njëri tjetrin në zonën e Astirit, në kompleksin e pallateve, ku u regjistrua edhe përplasja e djeshme, ku shënua edhe i plagosur i 45 vjeçari Spartak Beqaraj. Prapavia e këti konfliktit të qastit ditën e djeshme, njës vetëm pak ditë më parë, kur i plagosur i ka kërkuar të riut Aleksandër Mehmeta për të mos konsumuar lëndë narkotike në afërsi të pallatit të tyre, pasi e gjithë zona është e populluar jo vetëm nga qytetarë të shumë banorë të asaj lagje, por edhe nga fëmijë apo persona të mitur. Edhe ditën e djeshme, kur është regjistruar plagosja në zonë apo në sheshpushimin e pallatit ku ka mbetur i plagosur 45 vjeçari Spartak Beqare, ka patur një numër të shtuar të qytetarëve për vetë faktin edhe orës në cilën është regjistruar ngjarja, çka mund të rrezikonte më shumë edhe jetën e tyre. Megjithatë, si duket kjo thirrje nga ana e 45 vjeçarit drejtuar 20 vjeçarit Aleksandër Mehmeta, tashmë të identifikuar nga policia si autor të plagosjes së regjistruar pas ditën e djeshme në zonën e Unazës së Re, duket se nuk është përtypur mirë nga ana e të riut. Kështu, ditën e djeshme ato kanë qenë duke në një ambientet e një lokali përpara se cilit u zhvillua edhe gjithë dinamika e ngjarjes, ku 20 vjeçari është drejtuar 45 vjeçarit Beqare me thirrjen sepse më shikon. Më pas, për të sqaruar diskutime e tyre, ato kanë dalë në ambientet e jashtme të lokalit, ku 20 vjeçari mendohet të ketë përdorur pikërisht këtë si pretekst dhe ku kanë nxjerrë armën e zjarrit për ta qelluar Spartak Beqare në njërën prej gjymtyrëve të tij në këmbë. Nga dëshmitë e dhëna nga dëshmitarët e rastit, pasi ashtu siç përmenda edhe pak më parë, ka patur një numër të shtuar edhe të qytetarëve të rastishëm, por edhe banorëve të pallatit ku është regjistruar ngjarja. Ato kanë thënë se kanë dëgjuar dy të shtëna vetëm dhe më pas kanë identifikuar edhe 45 vjeçarin që kishte mbetur i plagosur dhe ishte ulur në një prej sheshpushimeve aty pranë fill pas marrjes së atij plumbi. Menjëherë pas ngjarjes së 20 vjeçari Mehmeta është larguar nga vendi i ngjarjes, por kanë qenë kamerat e sigurisë ato që kanë fiksuar të gjithë momentin kur është regjistruar ngjarja, që kanë çuar uniformat blu në identifikimin e autorit të dyshuar të plagosjes.